është e vërtet që ka gati 2 vjet që ka qenë kërkim policor, por duhet të jeni ndërgjeshëm që nga momenti i daljes së urdhrit të arrestit, megjithse nuk ka patur asnjë provë, përsëri trysnia ka qenë e madhe për të arrestuar. Ndërkohë prokuroria 2 vjet më parë ka kërkuar prova nga autoritetet greke, sepse dosja nuk ka patur prova, megjithse kishte urdhër arresti. Tani që erdhi letër porosia e plotësuar me aktet procedurale, dhe hetimet janë drejt përfundimit, shtetësi Klement Balili vendosi që dorëzohej, sepse vërtet çdo bën këto 2 vjet. Shteti do paguante ushqimin, do paguante fjetjen, do mbante policë për ta ruajtur në burg dhe po edhe kjo duhet marrë në konsiderat, sepse kostoi një të burgosur, është 50 euro në ditë, që i thon gati 50.000 euro. Por kjo është dytësore, kjo nuk është e rëndësishme, por një gjë po ju them që shtetësi Klement Balili nuk i është mangur asnjë moment drejtësisë, sepse gjatë 2 vjetëve drejtësia shqiptare nuk ka kryer asnjë veprim procedural që ishte domosdoshme, pranë atij. Është e vërtetë që këto ditë të fundit është negocuar midis policisë edhe familjarëve dhe sot u gjendën modalitetet për t'u vetë dorëzuar shtetasi Klement Balili. Është dorëzuar në Saran. Garanci vetë se lejore, nuk ka asnjë garanci. Neve jemi në përfundim të procedurave të fazës hetimit. Do të njihemi me aktet përfundimtare që ka prokurori dhe pastaj këtu jemi në seancat në vazhdim në qytetarin paraprak. Dhe gjatë gjykimit themelit do të shohim si do rrjedhin këto ngjarje. Megjithatë, një gjë mund t'ju them, që dosja është në atë gjendje që ka qenë 2 vjet më parë. Provat për fat keq janë të dyshimta dhe ajo që quhet provë, nuk ka asnjë implikim nga asnjë dëshmitar, nuk ka asnjë bisedë telefonike të përgjuar, pretendohet një numër telefoni grek i përket shtetasit Balili, ndërkohë si në Shqipëri dhe në Greqi, kush blen një numër telefoni identifikohet me kartën identitetit apo me pasaportën, dhe në këtë aspekt do të thoshe që akuza ngelet dyshimt. Do të përballemi me para gjykatës për të konkluduar lidhur me ato që ne pretendojmë. Faleminderit.